jemi me një rast shumë të vështirë, shumë të rëndë. Kemi udhëtuar gati 3 orë nga Tirana. Edhe nuk e di pse, po Zoti e deshi që ne të vinim këtu në këtë shtëpi, në këtë familje. Nuk e di urtësinë sepse jemi pikërisht këtu sot, besoj nga vështirësitë, nga hallet e mëdha që ka pasur familja Çollaku. Ka fëmijë që dallojnë për pastërtinë, mënyrën se si flasin dhe për atë që mund të transmetoj ishte një ndër ta fëmijë që më vërtet pasqyrote pastërti. Dhe ja kun kanë dalë. Po si jeni moj goca? Si jeti? Jam miri, si jeti kukull? A jeni mirë? Mirë, faleminderit. Si jeti? Si jeti? Si jeti zog? Mirë, po ti, si jeti? Mirë, unë jam Meri, ti je? Fiorella. Edhe ti? Manuela, e gëzosh. Emri. Hajde. Mirë se ju gjetëm. Si jene? Mirë. Si je, a je mirë. Gocën e modhe kishe marshalat gojës. Oh. Në mote, në sapone. E vogël, është e vogël, halo. Shpia është e juja. Ja, është e gjadrit. Ti zemër sa vjeç ke qenë 14 vjeç? Po. Ku i bëja shërbim babit? Edhe kur e shoqëroi nëpër spitale? Besoj ka qenë një vështirësi shumë e madhe për ty. Po, shumë e madhe. Pastaj dializën në shtëpia bënja unë, 2 vjet. Qupa dhe në resht. Bënja dhe shkollën dhe dializën i bënja babi, lenja orët, të me thanë 2-3 orë dhe pëse bënja dializën. S'kemi si që kanë njetuar të tjere të me kupton. Vajza është rritë para kohë me fjalë ka marë përsi për detyra që i bajnë infirmierët, po sot i kanë bë dializën babit. Po, e kujtoj kur, ka që një moment kur po shkonim në momentin e fundur Tiran, ku i dhim të barku, aty thriste shumë dhe në barku. Aty kisha një parandjen shumë të keqe. Ka që një moment shumë i keqe. Kë kisha afër vetës? Ishe vetëm ti? Vetëm unë isha dhe i gjyshi. E se pa me të mirë, si ishte e vrati? Nuk, asë motrë, nësë në ka pa. Mjafton që ti ishte prezent. Si u duket jeta pa babin? Shumë. Shumë e vështirë. Mungesën një ndihem shumë. Kam përshtypjen që ka qenë një shok shumë i mirë, po, sidomos për ty, Fiorel. Po, shumë. Për mamën dhe të kujdesen dhe për motrën, për të dyja. A që më tepër që ti ka lënë babaja amanet, apo? Po, i kam amanet të dyja. Edhe tani, sa vdi që babi o vështërësua më shumë situata, herë ngellë të shimë pa bukë, dhe me thënë, sa me në kempin e mamin, dhe lashin drita të ujnë dhe nuk dilnin. As për buk nuk dilnin. Jo, lodra, jo. Buk të një. Shift të shoqet ati në rrugë, dhe shte me blidhe mua mami qokolata kështu po, ne s'kishim mund si t'ja blinim. Por u batërja, kur keni blerë për ertë fundit? Për ertë fundit kur ishim në shkollë kur ishte babi gjallë, kemi blerë rroba. Këto kohë na japin komshin. Ato që ju falin. Po, na i falin. Të me thënë, nuk i bëjnë vajzave të tyre, na i falin e. Shpirti im ti, do kishe dëshirë fustan të ri, një xhupë të ri, këpucë të reja? Po. Si imagjino, si i ke qenë? Si princeshat. Ata si princeshat. Imaginatën meri edhe t'i ftojmë të shihni një surprizë bukur të dhoma ju i tjetër. Po. Hajde. Hajde.
I votam rëm në vërë. Shumë faleminderit. Hapi një herë. Hapi një zdina që ka të brënda. Edhe ti. Hapi edhe ti zut. Cilën dush? E sot ju është përblisht. Meri shikoj, meri mami shikoj. Pas ke hap fix, kutin tane. Po qenë shpik? Shqipe i herë, që ka? Hmm? E, si e pas ke ti që në gjyre. Jo. Hapi, po qenë? Shumë të bukra, shumë faleminderit. Shumë të bukra. Shumë të bukur. Mama, keni pasqyrë një mamë? Nuk keni pasqyrë? Jo, nuk keni. Po jeni tre vajza, këtu si s'keni pasqyrë? S'kemi. Shumë faleminderit. Në thoshi. Qof se do largoheshin nga kjo shtëpi, do ikni ti ku me një vend më të bukur. Çfarë do merret nga kjo shtëpi? Keni ndonjë gjë të re? Vetëm fotografinë e babit azi. Vetëm fotografinë e babit azi tjetër. Po mirë pra. Goca, merrni çfarë ju duhet se do ikim në një vend tjetër, bashkë me mamin. Pa, pa, sa të bukra goca, qa goca është bukra dy princesha. Faleminderit. Po mirë, kur bash princesh, realizohen edhe dëshira. Keni nëjë dëshirë ju? Ja, thesht ishte amanet i babi që ta shpinë ndër në fund për shpinë asgjë tjetër. Po, unë kam një gjuhë prej zogut që keni ca ku dion, ca uj, papagu, ca pa. Gjëra. A futet në dëshira kjo që ti heqim? Po, futet dhe kjo. Futet dhe kjo. Për diri sa ne do largohemi nga ky fshat, për të shku drejt një jetë më të mirë, drejt ëndës që ju keni, dhe drejt plotësimit dëshirës babit, unë mendoj që të largoheni pa turp. Ti paguim edhe borxhet që keni në dyqan. Do më japësh pak letrën e borxheve shpirt ta shohim. Ecim shpirt. Okej, ecim. Kemi ardhur të ndihmojmë Fiorelën dhe të heqim listën e borxheve që janë. Sa është borxhi? 90. Faleminderit. Udhroni.
Si jeni? Si kaloni? Kemi ardhur që të heqim nga lista e borxheve Fiorelën me familjen e vet. Shumë faleminderit. Faleminderit juve. Sa është borxhi lule? 70. Okej. Faleminderit shumë. Kalofshi mirë, gjithë mirë. Hajde një goca. Hypim. Shofim ç'a do gjejmë këtu. Hajde mami. Duke vogël ti? Shumë e bukur. Mirje. Faleminderit më shumë. U do të shkoj. Një gjithë atë më që ta marr kes. Takzoni. Takzoni shpirt. Kukla vogël, çfarë shpirt i vogël ti? Më duket sikur jam në ëndër të mbështohet akoma. A imagjinoje dot kaq? Jo fare. Shumë faleminderit. Faleminderit gjithë shqiptarëve. Zoti shqiptarëve. Zoti ju është problem. Ti falenderojm shumë të gjithë shqiptarët që kanë kontribuar për ne. Ti falenderoj shumë pa mas. Edhe besoj të gjithë janë shumë të lumtur që po ju shohin ju të dyjave, kaq të lumtura, kaq të kënaqura. Ku do i gjejmë vend fotos pa bushit? Këtu do ta vinja. Ai besoj sikur sa do ju sot të shumë i lumtur. Po, ju realizuam pra pasojën. Vetin e ti deri në fund. E çua deri në fund edhe e keni te kalu besa. Po. Fjela ti e një vajzë e mrekullueshme. Një vajzë që shumë prindër do kishin dëshirë ta kishin afër vetes. Ke qenë një prind për prindrit e tuaj. Dhe je një fëmijë mrekullueshëm dhe një motër e jashtëzakonshme për motrën e vogël. Shumë falenderoj shumë për figurën që përcjell, për gjithë emocionet e mëdha që na ke dhënë apo jo mirë. Këto kanë qenë nga fëmijët më të veçantë që kemi pasur. Lum këto që kanë këto gocë. Shumë faleminderit. Shi sa hapsin këta shit në gatush këtu, jeta e fornela vogël. Po këtë gjë. Jam shumë e lumtur. Po ti akoma s'ke pa pjesën tjetër. Do na ftosh ta shohim bashkë. Shohim si do jetë ajo pjesa me la rrobat. Hajte i herë të shohim krevatet. Shumë e bukur.
shumë bukur. Hame Manuela, po pëlqen krevati? Do bë keni dhe mësimet aty te tavolina. Hame mami, po pëlqen? Shumë bukur. Shumë bukur. Koca, po shkollën tash e shofim dot prej këtu. E kemi atë afër shkollën? Po, është afër po. Me që zënë të këtu edhe zduket. Dhe më thonë, direkt mra pak sajnë po, ndërtesës? Po, këte është këtë cën pak dhe është direkt shkollë. Shë që gjitha qefë o qefë, gjitha andrat e plëcu me këtë herë. Po, plëcuan. A shofim edhe diçka tjetër këtu në korridor, ishte një gjë këtu në korridor. Ha, dhe të ca fat më na tregon. I duhet gocave shumë, edhe mamit. Pasqyrën që na mungon dhe shumë. Më në fund. Më në fund, pa. Tre vajza me një shpi mos kënë pasqyrën. Ja. Pa. Deri tani, juve keni pas pasqyrën e shpirtit që e rezatonet me si tu i shumë bukur. Tani tre goca bukuroshe do shikohen pa. Këtu. Edhe do kryen dhe bëhen të bukra. Pa. E gëzoshi. Shumë faleminderit. Gocat. Ti të shëndrit syni. Da, në fund. Neve jemi shumë të lumtura që u shohim me këtë ndriçim. Shumë të lumtura. Nuk në besot akoma. Nuk. Ti, me gjithse ka që vogël, ka që brishtë, me ato shpatullat e njoma mbaje një amanet shumë të madhë. Ti tani e shumë e lumtur, por nuk do t'i arrosh kur ditët e vështira që e kalu, por ti do në forca vetës tënë dhe mamit dhe motrës që t'esni për para. Pa, në të tje. Jita ime tani ka ndryshuar shumë. Po, do ndryshuar. Si do ndryshuar, Fjorel? Do ndryshuar se përta për brendin që kisha edhe amanet i babit që kovi dhe në fund, tani do mësë sa më shumë e motrën, u bidesin sa më shumë për mamë. I falenderojm shumë të gjë Elvisin dhe Zazisin. Pa masë, Zotë është për blefë të dyve, edhe gjithë shqiptarve që kanë kontribuar për ne. Një puthje të gjithë, shumë falem dhe. Për ne ishte shumë knajsi që erdhëm këtu, na keni bo që tjetojmë momente shumë emocionuese. Me Zotin është për bliftë më shumë. Të falenderojmë edhe në emër të Elvisit dhe të Sidritit edhe t'ju urojmë gjithë mirat t'ja kaloni shumë bukur këto.